Nëse vjen fatura, a paguni ju? Po, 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 veç i sholos vjen. Qa që ma pruni sholodes. Një herëm kërë, shpeja kisa hata një në kërë, e këmë përzon. Si në të punu në ankek? Në Mitrovicën e Veriut, ku rryma elektrike nuk paguhet tash e 25 vjet, qeveria e Kosovës ka vendosur që nga muaj janari i vitit 2024, qytetarët e 4 komunave me shumicë serbe në këtë zonë do të fillojnë të paguajnë faturat e rrymës elektrike. Ndonë se deri më tash, thuhet se janë paguar 20.000 faturat të tila, qytetarët Boshnjak e Shqiptar në lagjë që quhet lagja e Boshnjakve, na thanë se në muaj janar nuk kanë pranuar asnjë faturë dhe shumica e këtyre konsumatorve nuk posedojnë ormatës. Duhet pe janarit, dikon me e për më pausha 20 euro, e tonë që dhe të qesin ora, dhe të qesin ato, e besoj që vinë senet vend vetin, kadal, kadal. Do thot në për shtëpita, keni ormat sa jo, nuk keni? Jo, nuk keni, na kalën shpia, shumica i ka një po shpia të kalta, sen. Pa, sigurisht, që janë të ju pregaditin, janë të asin, ta që e ka marë severi, asin, sigurisht, janë isin min gjitë në urat, janë isin. Pak të në më pagu, janë isin rryma, janë isin. Jo, jo, është në kanarë, alja. Në të kanarë? Ja. E një konë gati me i pritë dhe me i pagu? Po, se Balkena, me të pa pagu 25 vjetë. Do thot, është e drejtë që me pagu? Drejtë, drejtë, me drejtë është. Po në shtëpinë e juja, keni orë matës? Po. Keni? Po. E pëse nuk kanë ardhë faturat, atë pëse është thonë që kanë ardhë faturat? Sanë që kanë njësë për natit më ardhë. Për i ku? Për poletit, asdia, tjetë dikon. Se do të me ardhë, heqë mërë, heqë më këtina për zotë. Se do të heqë, halo me pagu. Nuk do të me pagu? Nuk duft. Se? Se që ashtu, na trep që rogën i vogële, kemë jëtë të senë, penzionerët 100 euro, 200 euro, e që është me pagu në kretë? Që na jesë për bukë? Kurç. Çfarë të shpaguin edhe qytetarët? Gjithmonë kena paguri. Në rani e paguajnë. Po për nerën e të nisën ku duhet. Na kena po spitkollun jo anë jo kënej, ne të paguat ata që e kanë porrë, që përmon dy rrogat, edhe për shqiptarëve edhe për shkive. Do thotë nëse vjen fatura, a paguni ju? Po, po, po veç i sholos vjen. Qa që ma pruni sholodes. Se? Një herëm kërë, shpeja kisa hata një në kërë, e këmë përzonë, peja tjetë nalë. E di që i kanë qku krejtë, do se e ka pangu, e kanë qku i krejtë asë që ata hamomat, e kanë gjithë nga për podruma. A keni ormatës në shpinë? Jo, dhe së kam, që këmë qitë, halo, asë që qësë. Pse? Për një herë, pëse që ashtë të du me pagurim. Së që jam vetën, krejtë kë pjesë për i bri që. Për i këtu ide, atë e kërkërës e pagu. Pëse me pagu? Që shu duft për i neve që një me skeba? Që njësë me pagu, duhet me pagu. Gjithë të senë në regullë, edhe na pagujnë. Vesë më konë në regullë, edhe na e pagujnë, e presëm si para birë vokët. Në renë, me pritë, edhe me pagujnë. Pa, nuk është e pa drejtë që mos e pagu ju? Që e pa drejtë është, vesë në na do senë e kene hupë. Kësajde do senë e fisheti, dejte ura i britë po flasën gjishka. Knena, që ta shëqërë këtë kreatori, për regullë, këtë do punë, kur botë, pagujme edhe na. Qek njëna, puna pastrojmë edhe berlogon, zdo ja u ka dy dit, ka dy herë, asë puna lypëm pare, ta s'ku që, ta shkje. Po, a njësra kur bëhet, që shduhet, e paguj, vëllaj. Me regla, si penzioneri, ma regullë si penzionera s'ko, edhe në jam penzionerit trepqës, para dy vjetë e jimë dojnë, tri. Që kumë punu edhe mas lupët e janë e kënje, po roga e dëptë. Edhe e kam bo rogat besë për veti, na punëtorë të kena hongër, që shpo pojnë. E nga me të kërka. A, a ju i bëndyshë, lidhe e s'kem. Kur falë lidhe e s'kem. Duhet, që ashtu kanë thonë, që të rëzdivë dhe. Edhe një gatshme me i pagu dhe vetë. Dhe duhet. Balu kërme. Duhet me pagu, po... A keni ormacët në shpine ju? Qysh? A keni ormacën? Jo. Nuk e keni? Ja. A pritit me e vendos? Të këshyrim, zim sem. Kur të së dim? Njerë për njerë nuk i dim kur të gjapandohë dhe që sa vjetë s'kena të vëzë, mas të këtu, drejtë është më të vëzë. A, ti kashë za Zveçan? Yes. Do të të për në Zveçan ju kanë ordë, i kanë kontrolu orat e kështu, a mo faktura në isan halosë në? A, o shalë, një 20 euro me pagu, se më të le shumë. Neve jo, kjo pjesë e lozë e vëshnë e vëjo. Nga agregat jena. Nga agregat. Pa, si jena të punu në ankekë?